Vizita e fundit në Ballkan e kancelares gjermane në largim Angela Merkel zgjoi interesim të madh të mediave, përfshirë ato të Kosovës. Por gazetarët kosovarë nuk arritën dot të bënin asnjë pyetje në Tiranë për mysafirën gjermane apo për mikpritësin e saj Edi Rama, edhe pse kjo mundësi u ishte konfirmuar nga zyrtarët shqiptar para konferencës. Zonje, jam Burim Zariqi nga Nistenishik, po kërkoj drejtën e pyetjes për shkak që kam pyetje edhe për zotin Rama dhe zonjen Merkel. Dhe nëse të duhet tash ta mbash shenim në listë. Ajo më tha, është okay, kemë pas të drejtën, por s'është nevojshme të mbaj në listë emrin tënd si gazetar. Dhe dora ime ka qenë ngritur edhe 40 minuta rradhazi. Dhe në përfundim të konferences, posaja zyrtarja e mori fjalën dhe tha, kjo ishte e gjitha, përmbyllet konferenca. Në ato momente u tensionova, të them të drejtën, se unë ndjeva i injoruar. Kjo bëri që gazetarët nga Kosova të ndjehen të injoruar. Tham drejtën, Kosova ka qenë ndjenjë shumë e keqe. Jo pse nuk na ndodh edhe herave të tjera që mos me pas mundësinë me bë pyetje, por rasti ka qenë i tillë, rasti ka qenë specifik. Jo shpeshherë të vjen një kancelare gjermane, kancelare qoftë edhe ndonjë shteti tjetër në konferenca të tilla. Pastaj ka qenë shumë zhgënjyse edhe shumë jemi ndihmë të injoruar në atë aspektin që disa herë është përmend Kosova. Gazetarët kosovarë shkojnë akoma më tej, ata mendojnë se bllokimi që ju bë nuk ishte i rastësishëm. Dhe në fakt ajo që kulmoi, që mua të paktën më la të nënkuptoj se ishte një lloj skenari i përgatitur, ishte që ajo moderatorja e konferencës mu drejtua me fjalët që kur të keni ju konferenca të ngjashme, ju vendosni kujt do t'ja jepni fjalën, por këto ne jemi ata që vendosim. Pra, kjo ishte një lloj kulmi e asoj se çfarë ndodhi realisht dhe që nuk e pash më të arsyeshme as që të futeshim në një debat me këtë zonjen në fjalë, pasi duke që ishte gjithçka e përgatitur më herët. Si rezultat i zhgënjimit dhe si formë proteste, ata nuk pranuan as gatishmërinë e kryeministrit Rama që të përgjigjet për ta pas konferencës. Dhe ne i thamë që jo, në pak konferenca ka përfundu, dhe ne sigurisht patëm interes që Angela Merkel të jetë qendër e vëmendjes tonë, sepse me Edi Ramën ne takojmë më shpesh, vizitojmë, takojmë sa këndej, sa andej, po ishte interesi jonë më i madh për Angela Merkel. Për situatën që u krijua në konferencë dhe moslehimin e së drejtës së gazetarëve të Kosovës për të bërë pyetje, pati reagime si nga organizatat e gazetarëve në Kosovë, ashtu edhe nga organizatat ndërkombëtare që mbrojnë gazetarët dhe punën e tyre.